Radio 1 sjell për ju Historinë Vargje nga Hafiz Ali Korça. Eja Mumin. Eja Mumin i vërtet kap nga ky libër një flet të kuptosh Perëndin dhe Muhammed Arabin, të marrësh vesh palcën e fes, gjë e pshehur mos të mbes, të marrësh vesh çështë Kurani, që i pështetet e hli imani, të mos ngelsh ndër errësir, ta kuptosh çdo gjë mirë, nga zemra shpejt puti nxire, nga sytë vrik perden qire, zemra dy nuk i merë brënda, banjo burë në takanda, si të duan le të thonë, të mjafton të jesh me zonë. Lutje për atë dhenë, për mbretin e ti dhe për flamurin. Zoti mathë mbrona atë dhenë, dhe mbretit fali shëndenë, prona dhenë e bekuar me popullin e bashkuar, nga rreziqet toksore, nga të papritmet qellore, nga gjithë sendet që cënojnë, nga gjithë ngjarjet që rënojnë, mbroje Zotë në hijen tënde me qetësi në çdo vende. Faljat dheut diturin, përparimin, lumturin, mjeshtërin, mbrothësin, tregtin, bujqësin, lulëzimin, shkelqësimin, disiplinën, arsimin, vllazërin, bashkim, naltësin, mirë shikimin, fali kulturë të naltë, mos i lërë Zotë në baltë, për nderin e grave të veja, për në musqarkat e reja, për hatrin e fosh njëris, për pleqët e për ato plaka që po rriten me shuplaka, bijt e vetë kur ju ngrihen, për atë dhe në gjak levrihen, për Teuratin, për Injilin, për Kuranin, për Gjibrilin, për melekët që ke krijuar, për krijimin që ka vijuar. Falë na Zot, falë na atë dhenë, me gjithë të dashurit të mbrenë, fali Zot jetë gjatë, zogut në pasturat, sytë e zemrës bukur qelja të flerë tokë ujku delje. Nga belate, nga rreziqet, brenda jashtë nga armiqet, shpëtoje Zot për nga herë, me shëndet të plotë e lerë. Zot flamurit të valoj, tërzogjërit t'imbuloj, Zot nga zgjedha t'i shpëtoj, dhe gjithë ti të pushtoj, Zot në roftë Shqipëria, satëroj gjithësia. Amin.